Zakonisht e kemi bërë si rutinë që me posë kompe çdo fund vit sezonal e kom fjallën, për arsye se i përzgjedhëm lojtarët edhe bëhet ndrimi i gjenerotave të ndryshme, mirë po edhe shumë familje vinë nga perëndimi, kështu që ju japim hapësirë edhe vojzave të moshës 2008-2009 litura që të jenë pjesë e kompit. Janë 23 lojtare, ndërsa 5 janë nga perëndimi, tjerat janë nga Kosova, cilat për herë të parë janë moshën U17, kështu që mendoj që kemi para prit dy ndeshjet miqësore që kemi me Bugarinë në gusht, me lojë miqësore, ndërsa me kualifikimet në Ligën B që jemi në grup me Shqipërinë dhe Izraelin. Na gjatë gjithë sezonës e përcjellim Ligën e Kosovës, kështu që kemi një vërtyr për vojzat aktuale. Mirë po, kjo në ndimon për mu zhvillu edhe ma shumë edhe me bogoti për kualifikimet në tetor. Na zakonisht munduhum ato që punuj në stërvitje me i apliku në loj, nuk na intereson rezultati, është normali, mirë po dojna që vojzat me umësu, me izbatu detyrat e përsa që rishë taktikisht që është munges shumë e modhe tek vojzat në vendin tonë. Meri do, kva merri? Mështë shumë. Okej, nosh, nosh, ta shenë ljarë nga tu.